Ministre e Infrastrukturës dhe energjisë Belinda Baluku ka mbledhur në një konferencë ekspertët e Institutit të Ndërtimit dhe Ingjinier për të ngritur grupin e vlerësuesve për qëndru e shmëri në objekteve që kanë pësuar dëme nga objekte që si pasa janë 500. Ministrëja tha se e banka botërore mbështet të gjitha financimet për të gjitha dëmtimet në rjetin e energjitik, ndërsa u kërkoj ingjinireve që të luen rolin e psikologu gjatë verifikimeve në teren për të qëtësuar qytetarët duhet të identifikojmë sigurinë e ndërtesave. Sot kemi kapacitetet të më dha për të njësër punën në teren, kemi një shpërndar grupe në zonat më të prekura, edhe kompani që nuk u jemi drejtuar në kontaktuan. Sot gjendemi me kapacitetet të më dha për të njësër punë në teren, para se të vjoj nga ajo, unë të të kërkoj nga ingjinerët do të ndalesha për të dhënë disa informacione shumë të rëndësishme për menajimin e situatës, të gjitha akset janë të aksesueshme dhe ato të zonave të goditura nga tërmeti, të gjitha sistemet e energjitike janë funksionale, u i silset po ashtu, e në të njëtën situatë para qitën portet dhe aeroportet, kryen operimit në normalitet. Rama u këthyhe nga një udhëtim shumë i rëndësishëm pas ju njëftua, Kryeministri ka dhe të përfajsoj shtetin në OKB dhe të kryet akimet atyre të rëndësishme. A i ka qënë në kryet e operacioneve të orëve të para. Kemi performuar në mënyrën më të mirë dhe sot për marri masa. Në kryet e qeveris në momenti që rama ndodhë dhe shtetet e bashkuara, ndodhë dhe zëvëndës kërë që është atje në teren. Të gjithë jemi në teren, sëqeroj edhe njëherë të gjitha ta që hedhin atë apo kryojnë në konfuzion, se ata mbrëm në kuris të fëmijëve, grave dhe pleqve. Akti i verifikimit do jetë siguri njerëzve për të hyrë në banesa, pas taj do të kalojmë në aktin e vlerësimit pas i shtetit do të marë përsi për gjithka. Përveç në është në rëndësishme edhe fjala e ngrot, tha ajo.